Nita Latifi për plasje me Luiz Ejlli dhe Donald Veshaj. Pasi Nita me të gjithë vetëm po zihet, siç ka bërë me Ronaldo Sharkën, bledi manën duke të radha tashmë, është përfituesin e Big Brother VIP Albania 2, Luiz Ejlli dhe finalistin e Big Brother VIP Albania 1, Donald Veshaj. A thua është kënga ajo që e ka bërë Nitën të kundërvihet kundrejt dyshes? Apo sigurisht mund të themi gjithashtu se arsyeja mund të jetë diçka tjetër, por nuk ka dashur të jap më tepër detaje, të shpjegoj më shumë nga çfarë jemi mësuar ne të dim. Por ndër të tjera dim të themi që Nita që pas daljes nga Big Brother VIP Albania po mundohet të mbaj audiencën e saj në Instagram me debatet që ka dashur të krijojë me ish konkurentët e Big Brother VIP Albania 2 dhe 1.